Drejtuesi politik i qarku Durrës i Partisë Demokratike për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit Edi Paloka në takimin e radhës me banorët të zonës së Arapajt ka paralajmëruar për largime të tjera nga Partia Socialiste pas atij të Ardit Kurtushës dhe Serjan Mazrekut të pak ditëve më parë. Kam filluar të ikin edhe funksionarët tonë Durrës janë ata. Dy funksionarë Partisë Socialiste, njëri është madje administratori i Knetës, i vendosur nga Partia Socialiste, janë tjerë që do ikin prapë. Që janë në përpunërat mira, po që thonë nuk vazhdohet me këtë, me Rambo. Pra deri këtu ka rritë puna. Kur po ikin ata, kur edhe ata e kanë kuptu që me këtë nuk mund të vazhdohet, pjesa tjetër, jo demokratët, të gjithë qytetarët e tjerë që kanë të 8 vite që e provojnë kuriz pushtetrimin e këti, nuk kanë se të kenë dilema. Gjithashtu, në kryetari Partisë Demokratike, në përfundim të takimit, ka theksuar se tashmë janë majorantë ata të cilët kërkojnë largimin e Ramës, duke shprehur sigurinë se në 25 prill, shqiptarët do të votojnë për ndryshimin.